Unë quhem Ledejna Aliu, jam prej Bujanocit, jam 22 vjeçare. Në sistemin e oftalmologjisë kam kuptuar se nëpërmjet rrjeteve sociale, prej Facebookut dhe prej Instagramit, që mujtemi me pas korrigjim të dioptrijës. Edhe kam pa të arsyeshme që unë si një vajzë e re në këtë moshë duna patjetër me operu syt edhe me kthy shqiptimin që e kam pas më herët. Problemi im për syt ka qenë larg, nuk kam pa qartë larg edhe me ardhin në sistemin e oftalmologjisë e kam zgjedhë këtë problem shumë të madh. Në ardhin në sistemin e oftalmologjisë hera parë ka qenë mjaft e frekshme për mu se ardhja në ditën e operacionit me të vërtet ka qenë mjaft e frekshme për mu, po ka qenë edhe ashtu edhe shumë e sukseshme. Dallimi para dhe pas operacionit ka qenë shumë i mirë, me të vërtet unë tash shoh shumë mirë, po edhe i dalloj shumë gjyrat mirë. Me syza nuk i kum dallu shumë gjyrat e pajta, po tash shumë jam me sukses të madh. Edhe i kisha lut krejt trive, trejave, po edhe ata që janë moshë, duhet pa tjetër me arë me provu këto se unë e kumë pasë shumë sukses.